Kaq. Dje, ato shepe e knaqëm, veç që jena vetë në anglisht. Në ne. Më vetë ishte. Me e, okej. A bën tonë se së një pojnë durën e Deshtë me drejt diçka. Për zotë, ku është e i si thonë e di drejt? Leci, ku a Leci? Leci, sapo nëna ti ma çoi një SMS. A, si më tha, mos u mërzit, se nëna Leci ti ka diku një 80 vjetë, tha, ju metë shtatzënë s'un vi. E, ka mundësi pak më maskot. A me veshë po. Ta Tiranës një herë jim gati, ma si e njëri. How are you? Ej, mos më gjeni gishta kështu, 2, 3, krejt se po më shkojnë. Më po të gorici që është kanë edhe ka tre. E, ju përshëndes tonëve. Nëse nështë pak me vones, viti i ri 2009 inshallah tanat mirat, e di që ju po gëzohi, po në të vërtet ju duhet me kojtë se për një vjet jeni ma të vjetër. Qa po bëni, qëre sa i mirë, e kunon që ky lesh bardhe që të A ka mundësi mi a dit printe që di? Që, a, where's nana, baba, where's? E kunon me, e, a ka mundësi me që duar në printi? A jutja? E që është e zezë ky bardh? E na, e kua bo, burri, ku një burri, kua baba? Who is baba? Father, who is? Shqiptarit pa i bërtit më djava. I thonë pretohen e hitë, ua bërtit. Okej. Një duar trokitje se në vizë puna hajgare për shoqen atje. As të dojnë, qëre ti shoqe, me rëndësi është që yti o 100%. Se keni pari, e na burrat na jena lahtera, na jena. Se e ke po atje ku des, për mere të emni i nënës, a, na moshkët, na jena ketë gay. I am gay. Unë nuk e kum ditë që është mirë me ko gay, nëse mos i me gay peder, thujmë na, peder. Pse vjen koha, pse vjen koha si kisha shtime, pse vjen koha me ko gay mirë në mod, e unë e di, se unë jam falë, unë jam i Prishtinës, në vërtet unë jam Drenicak i Llapushnikit, e tash të peqi ka orë bota, a di që të një, të njerë na theshin, ah, nënën dyjaja, një me nënën dyja, ke dyja në ka orë për aty në Kosovë. Pra të kallëzoj drejt. Bani faleminderit që jenë orë veç. Jenë orë ke Francë dhe Gjermane, ke ta në llojet amerikane, ke për Amerikën dihet, pra ne mas e veç një duar trokitje mas pori për Malësin, hajde shpejt. Se mos me pasojë Malësia na ajme katastrofën. Edhe tash, edhe e dyta, nëse, kombinim Amerika me Malësi, pro, edhe për USA, USA, hajde një duar trokitje për USA. Se mos me pasojë USA, qërë një staf ishë hangër mirë. Ato për të kanë thënë drejt, bili bile, une që shim tu që s'kom, se një me vetë hakikin e punës s'kena besu, që na një më në Amerika, se qatë ka pasi tuta nashi, more prej, mos me hadreqi, se Amerika të unë mos e mërzit, unë, ku me të besu, na u drejt shumë bre. Ma besu grus them tri herë shurra për një minutë ka që. Ej, po vi që që mi tham? Po po ne e gore me gruën teme, që dhe gratë ju vishin kështu me pasone lesana. A një komeni shurrës. Bile, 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 po vaki edhe të madhën e bëjshëm. Pa, faleminderit Amerikës. E mirë, do. Kur thash, tash një me na jena kodi diku në mirë. Demokracia ne shpejt na ka ardhë e tepër në Kosovë, për njëherë ka ardhë. Këre çka vjen tepër për njëherë nuk o bash e mirë. Jo të ka dalë, merë me merë, tash na ka ardhë ligji, Une këtu në Amerikë e di që ai ligj është moti, edhe në Evropë është moti, po na s'kena pas asi ligji. Tash ligji ka ardhë ki drejt mu martu burrë me burrë. Ku, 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 ne. Une po të kallzoj drejt thesha edhe nëse vjen ligji me siguri thash, s'kena me pas kandidat. Kandidat po, a zaher, zaher ishin kohë më shef. 30% ishin kohë. Po zaher e shumë ishin. Kur një ditë e njoni, Një farë Hasan edhe Hysen. Burrat ka 50 vjet ishin me kap për dore. Një ditë gjatë tha, po vjen tha dhe në komunë. Në Prishtinë të njerë. Tha, për shka unë valla të menu që po lypin e kredit. Tha, jo, tha, po vjen tha me ku si dëshmitar. Tha, tha, kredit, a shka. Je, pa, je, pa. Shku në atje te ofiqari, Hasan, A pe marton Hysenin? Po, Hysen, a pe marton Hasanin? Po, puthnu. Se ma ka se, pse mu puth burrat të duke. Katastrofi. Inshallah më rëzës në po vja ka katastrofi. Tani? Kic, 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 kic. Kic, kic, kic. What is name? Yes. A, ti që kemi? Bravo, a, kjo kjo shqip krejt, bravo. Ej, Pa pak ju të shpija këtu në Amerikë që një mre, mirë, ju unë e di që fëmijën ja marrin e ja çojnë atje, nuk ju kthe fëmija deri në aksham. Mirë po tani në shpi folni ka pak. Se unë e veta njëunin një farë vendi ku kesh, a jem cima. Oh yeah, are you crazy man? Thash po, faleminderit. A crazy mirë është, ha? Ha? Qa është crazy? Mirë, e faleminderit. E pse po rrani që nuk po mirë? Crazy jo është i krisur. Kur erdha se seriozisht në vend erdhën u vanu atje merë vend një vend miki aeroplani. Një farë i trash i madh një buzëqerep i zi që si buzi që si pitarka. Thash, Qysh the, qysh the ti? Urdhna? Mropa? E, mos e përmen mropa. A, këta mi këto me shumë Gjakov, a? Si ju i dini Gjakovor, dorët e kuqi kanë. Si shkojsh atje, e, po të ka dhënë, shkojsh ruju. Si shkojsh Gjakov, Po ta qeshin sapunin, ti tani merre sapunin. Tani, tani ju ka dhe drejtë me, nuk e di a keni lexu për mu se unë e përpara kum qenë e kum kru tifin, ta shkajnë po të Goricës e të Malësisë e di shka o tifi, Fakulteti Kulturës Fizike, unë jem profesor fizikulturës. Edhe kum qenë futbolist, bilit futbolist, kum qenë viteve kur a kon hala Enver Hoxha gjallë është, bile.